krypa. Kanë shqitur gomartë e kanë blerë bicikleta e ku që di që duket vetja. Mama. Mama. Qëfar ke kështu mos, je zënë me njëri? Kafenë. Po ti ishe mirë që ke pësuar. Kafenë ma bëjtë të rëndë me gjumë që qëtë më mbledhë zemërën. Kafenë. Shkemi të të Olgë. O, sa shpetom së kanë emrin këta këtu me Olgë me njërë. Ma ka të reguar Meli. Ashtu, për nga të kemi të me bje? Nga të qytet, apo nga dhe një fshatë të rotu? Jo, nga Tirana. Nga Tirana? Brënda nga Tirana? Me qëndër fare, prava balatit të kulturës e kam shtupin. Po, shi, po përse sa që u paka e tëmë që të pas ka lëshuar këshu këte? Një të skë fare. Një? Po me sigurit. Po me sigurit që... E martuar dhe fejuar nuk jeme, siguri, e? E, akuma jo, por e kam gjetur. E ke gjetur? Të ngërtë më pja të ngërtë. Dhe unë, Melin. Dhe unë, Melin, së shpeti do të afejoj. Së shpeti kam një kësherirë lefke, që ajna tjenë korqë, më ka gjetur një djallë të apish në kopë. Koqë i thonë. Një lefke, po qarë lefke, e? Lefke në nuk e njo fare, mama. U pika qupës nuk e njo, thotë, po ne mi një gjakme. Gjush i ndjes pasë të me tëmë në lefkës kanë qënë kushërin të tretë. E unë të shtatë. Në, të rëndë pika, pa që dhe ndasme në florës me arove, a me dhe që në solë gato gjesh pjatat, që kanë njerëzia se i ka sjellë të përdorura, po dhe unë kërë më atoj pilon, atoj qova. Dhe mja, mja, se nuk ndaj mund nga shëgjëria për sa pjaturin ati qelë bëra. U, stop! Kush këmë, që shkëmë, në më mitë. Pjera këtu. Që pas ka bërë tërë këtë? Të prita tek vali, po ti kishe ikur me shoqet tek... Qa ka shkruar këtu me birë? Tek ku ka vajtur? Të rëzafa. Në dhomë nuk vidot, se është të tolga, jo moj. Takojemi nesër, bë. Që është kjo me i korbani? Është për mua, është për mua, është një shokë. Për ty? Po bëhe ka emrin, apo ja ke ngrën pullat? Po është një shokë, pra. Shokë? Atë më përhesh, korban. Da se e reguloj unë ati shokët. Ta hajde këtu, apë hajde. Ajde ta reguloj unë. Da të rëmë dhe pika, bjene me qesëm këtu. Se e reguloj kjef luna ati. Të të olgë, kujdes, aman, të lutem të olgë. Hajde, bë, hajde, se ta reguloj këtë të olgë. E, zinda! Koqi! Koqi! Uvë, në të pinë, që nuk të njohë të fare. Uvë, koqi! Hajde, urdhëro. Urdhëro, hajde. Po si jini me shëndet mirë? Mirë, zonjë. Mirë. Nga familia, mirë i kini të gjithën? Fare mirë. Mirë shumë. Gëzojë. Po, urdhëroni ulluni. Ku t'ullën? A, më falni, urdhëroni ulluni. Më falni, urdhëroni ulluni. Në marë të këtë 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 atje. Qa kemë të këtë datën? Qa kemë të kërë keme bomba? Më falni, zonjë. Po kam disa gjera delikate. A shtu është puna. Se më pushove zemrë nga ti. Urdhëroni ullu, Rizor. Urdhëroni. Po ju, si një këtej? Shka, mirë dhe themi, mirë falem derit, mirë jemi, mirë. Zonjë, si pas fotografisë që më dha Lefka, a e dini që një njani të mërësisht me Melin? Po të mos dohe, kam qupë. Pikërish për këtë, zonjë, pikërish për këtë. Lekëria me këtë balë të menduar, me këto thinja të argjënta, me këto linja të një profili të lashtë grek. A, të lutem, e ke gabim. Në origjinë e familjes e kemi nga Darda. Zonjë. Do ju bëj një skulptur. Qëfarë? Skulptur, thash. Duhet të pozoni pak edhe të pastroni shikimin. Duhet të ngrini për një qast. Kriatyrë,
motra e Dianës, nurë paradizi. O, marë birë, asin fjallës të mëra vesh se qëfar the. Ne artistët bëjmë drurët të qajnë, bëjmë gurët të këndojnë, bëjmë djelin të qeshë. Mama! Ju artistët... Ju artistët ose jeni të mençur shumë ose jeni të shkundur nga farat. Ashtu është, dojnë, ashtu. Po, pikturisti, e, atje ku bëjnë ato jastëkët me lullet ngrira, atje je? Jo pikturisti, dojnë. Po? Një shkallë mëla, skulptor. Unë bëj qenër, bëj kuaj me qizme meksikane. Bëj breshka dhe zhaba në alëqi. U të bëfsha gropën më i leftë, gropën të bëfsha, të mësole këtë këtu. Zojnë, po Lev ka më të tha që Meli është ndi më smjeke dhe është brunë, ndërsa kjo... Po së shmeli ajo? A së shmeli kjo? Jo! Ajo është një vëlletar, kështë ka adhër këmë shatë dhe rikëtu së bashku me ne. Ja kështë rikët një me dhe më për jashtë. Ja, ku e ke Melin? Reklam! O, reklam, reklam. Ajo është Rudina Magjistari, që kujtuam pas 30 vjetëve të namledhë në këtu e të kujtojmë ato roletorë. Falemderit, Rudina. Falemderit, Rudina. Falemderit, falemderit. Falemderit shumë. Falemderit shumë. Falemderit. Falemderit. Falemderit juve që e më këtu. Falemderit. Mirë shumë të uonë. Ja? Falemderit. Personajët të mbretu nëve sotë. Keni një tërmretuar dhe personajët të tjera. E vërtet, por kemi punuar me shumë dashuri, sidomos unë njeru dashurova me rolin tim. Edhe patapati që dhe gjithë kolegët deshin rolet e tyre dhe të tërë së bashku krijuam atë të tërën e mirë që sot publiku na duar të rëketë në zhohër që eshte. Ishte të nëjësi e madhe që u patëm të këtu. Falemderit. Raimonda, falemderoj shumë. Falemderit, falemderit. Ishte vërtet një mrekulli. Basë shumë vitesh unë në prapje me mama dhe... Mama dhe bi. E ruani këtë rakorë. U lidhëm të atere dhe ta që e kam kolege se ka vëqup. Po me gjitha të kemë, kam momente që qaj madhe si në bi. Dhe kam momente që dhe si kolege. Edhe duhemi shumë. Falimderit, falimderit. Ishte një emocion, shumë falimderit. Të nësjerë, zakonste të kishim juve këtë zonja Violeta. Ju falimderit. Ju falimderit të gjitha.